Roma, Zonja dhe Zotrin do të jemi së bashku në edicionin qendror në kanalin 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Prokuroria heton një tjetër pistë për vrasjen e 22 vjeçares nga Kenya, Joja Yoko, vajza dyshohet se ndihmoi një klient të fitonte në kazino. Një majë nxjerrën në protestë një numër të pakët punëtorësh, kërkojnë luftë kundër informalitetit në paga dhe kontrata të rregullta puna. Shkrihen 9 gjykata dhe prokurori në fazën e dytë të zbatimit të hartës së re gjyqësore, dosje transferohen në rrethet e tjera të vendit. Banorët e Elbasanit do të votojnë në 14 maj në mënyrë elektronike, por interesi i qytetarëve për të mësuar përdorimin e pajisjeve mbetet i ulët. Vijojmë më gjërësisht me lajmet. Kenianja 22 vjeçare e cila humbi jetën pas rrahjes dyshohet se ka ndihmuar një klient të fitonte shumë të mëdha parash në kazinon ku punonte. Dyshimet e hetuesve kanë lindur pas identifikimit të personit i cili ka arritur që të fitoj gjatë lojës në disa raste. Hetimet për zbardhjen e ngjarjes së rënë në lidhje me rrahjen brutale të 22 vjeçares Joja Yoko, e cila përpasoi humbi jetën pas qëndrimit disa muaj në koma, duket se kanë marrë një rrjedh tjetër dhe nuk ka lidhje me një histori dashurie. Të paktën siç ishin dyshimet e para. Policia e Tiranës ka një pistë tjetër mbi të cilën janë përqendruar hetimet që ka të bëjë konkretisht me punën e saj në kazino. Ka dyshime të forta se e reja, e cila punonte si krupiere në Tiranë, ka shfrytzuar pozicionin e saj dhe ka favorizuar një klient. Ky fundit pas lidhjes që krijoi me vajzën e re ka arritur që të fitojë shumë të mëdha parash. Lojtari fitues është identifikuar nga policia dhe pritet që të merret në pyetje për të zbuluar se si kishte arritur në bashkëpunim me Joyn që të përfitonte shumë të parave në kazino. Pikërisht, kjo manovër e kryer dyshohet që të jetë shkaku që 22 vjeçaria nga Kenya u ra dhe më pas u hodh nga balkoni banesës së saj. Para disa ditësh në komisariatin numër 1 në Tiranë u shoqëruan 6 persona, mes tyre shoferi i kazinos, Rodi Barçi dhe vllai i tij. Barçi, sipas burimeve, kishte krijuar një lidhje me viktimën. Policia fillimisht kishte dyshime se krimi ishte pikërisht për shkak se reja i dha fund lidhjes që kishte me shoferin. Pas marrjes në pyetje, ata u lanë të lirë. Joja Yoko u gjet poshtë banesës së saj 2 ditë pasi u hodh nga ndërtesa dhe u dërgua në spitalin e traumës. Pasi që ndroi disa muaj në koma, ajo u transportua në Kenya, ku edhe ndroi jetë. Nga kjo e hënë nuk do të funksionojnë më 9 gjykata të shkallës së parë në rrethe dhe 9 prokurori në kuadër të fazës së dytë të implementimit të hartës së re gjyqësore. Gjykatat e shkallës së parë riorganizohen dhe nga kjo e hënë do të mbeten vetëm 13 të tilla. Gjykatat që mbyllen janë në Tropoj, Mat, Kurbin, Kruj, Puk, Lushnje, Kabaj Përmet dhe Pogradec. Së bashku me to pushojnë se ekzistuari edhe prokuroritë përkatëse. Gjatë fazës së parë të aplikuar në muajin shkurt u mbyllën 6 gjykatat e apelit. Dosjet e tyre u mblodhën në kryeqytet të gjykatën e apelit të juridiksionit të përgjithshëm. Një majë nxori në protestë një numër të pakët punëtorësh, ata shprehën shqetësimin e tyre për informalitetin dhe pagat e ulta, si dhe për mungesën e kontratave të rregullta të punës. Në ditën ndërkombëtare të punës, një grup qytetarësh në Tiranë zgjodhën të protestojnë. Të organizuar nga sindikata të ndryshme, ata ngritën zërin për më shumë të drejta në punë, duke përfshirë respektimin e lejes vjetore, pagesë për orët shtesë dhe për punën në ditë festash, duke përfshirë respektimin e lejes vjetore, pagesë për orët shtesë dhe për punën në ditë festash. Kur them për të drejta, kam fjalën për të drejtat më bazike, të drejtën e pushimit për shembull, të drejtën e pushimit kur je i smur, për pagën e cila është shumë e ulët, por orët e zgjat, orat punës. Jam këtu për të reaguar për vetë, po edhe për gjithë punëtorët, të cilët shfrytëzohen, të cilët janë të keq të paguar, të cilët nuk kanë një dinjitet në vendin e tyre të punës. Ndaj, sot është një ditë e shënuar ku ne duhet bëhemi të gjithë bashkë, duhet solidarizohemi me njëri tjetrin për të kërkuar të drejtat tona. Pjesëmarrja ishte e ulët, por sipas protestuesve, kjo ndodhi edhe për shkak të presionit që punëdhënësit ushtrojnë tek punëtorët e tyre. Vetëm pak më parë një punonjës foli se si është hequr nga puna, pasi ka bërë një ankesë dhe ka tentuar të organizohet sindikalisht. Depresionet të tilla ose shantazhe që ndodhin në vendin e punës, sigurisht që i ndalojnë njerëzit që dalin fizikisht për protestuar për të drejtat e tyre. Sot që është një maj, të gjithë punëtorët besoj që kanë dëshirë si puna ime të vinë të protestojnë. Po të gjithë janë të frikësuar, janë të lodhur, të raskapitur, po
Nga i keqja, që mos dalin nga vendi punës e ngelin pa buk, janë ati ku janë sot. Për Edison Hoxhën, që drejton qendrën për të drejtat në punë, problem në ditët e sotme mbeten edhe aksidentet që ndodhin në punë, si edhe informaliteti në paga. 31 punonjës që kanë humbur jetën gjatë vitit 2022 në vendin e punës, janë shumë për ekonomi, një ekonomi si kjo jona, ka që vogël sa është kjo. E dini ju që në vitin 2022 informaliteti në vendin e punës është dyfishuar. Po, dhe këtë nuk po e them unë, këtë e thonë statistikat e shtetit, e thonë statistikat zyrtare. Nga 1500 punonjës janë gjetur pa kontratë në vendin e punës në vitin 2022, në vitin 2021, në vitin 2022 janë gjetur 3000 punonjës. Thirrja që protestuesit bën për qeverinë është që të ketë kontrole më të shtuara për të ndaluar informalitetin dhe për të garantuar zbatimin e kontratave për çdo punonjës. Një ngjarje e rëndë që mund të kishte përfunduar në krim në familje u parandaluan në kohë nga policia në Gramsh, një 53 vjeçar në fshatin Grabove sipër me kërcënonte bashkëshorten dhe fëmijët se do t'i vriste me armë zjarri. Me të marrë sinjalizimi, forcat e policisë ndryrin menjëherë duke arrestuar 53 vjeçarin, i cili ka precedente më parshëm në fushën e narkotikëve, të armbajtjes pa leje dhe vjedhjes. Nga kontrolli në banesën e kësaj familjeje, policia sekuestroi 5 armë zjarri, një armë gjahu dhe municion luftarak. Dyshohet se 53 vjeçari ushtronte dhunë fizike në mënyrë të përsëritur ndaj bashkëshortes së tij dhe fëmijëve. Qytetarët e Elbasanit do shprehin vullnetin në 14 maj në mënyrë elektronike, por megjithëse pajisjet janë vendosur prej disa ditësh, të interesuarit për të mësuar teknologjinë kanë qenë fare të pakët. Prej më shumë se 2 javësh, këto pajisje që mundësojnë votimin dhe numërimin elektronik janë vendosur në bashkinë Elbasanit për të bërë të mundur që qytetarët të njihen me përdorimin e tyre. Më të interesuar për të mësuar se si do të votojnë elektronikisht në vendoret e majit kanë qenë kryesisht të moshuarit, por edhe ata të pak në numër. Jo, nuk kemi vajtur. Jo, nuk e dim. Si ta e bëjnë 14 maj? Po do të prezantojmë me njerëz të shtëpisë, kështu që shohim më mirë të bëhet. Po, diçka. Për moshën tonë edhe i vështirë duket. Përsa që dojë ndimoj dikush? Po tjetër, po të ketë atje njerës, të në ndimuar të ndimoj. Ne kemi mësu, po ne imi plekin e hartë, për ndëve në prapë mësoj. Më pa kurios, kanë qenë të rinë për të cilët përdorimi teknologjisë është e zakonshme. Bashkia Elbasanit bashkë me atët të Vorës dhe Kamzës do tjenë të vetmet ku votimi dhe numërimi do tjetë elektronik. Për të ardhur në ndim votuesve në të treja këto bashki, prej javësh janë vendosur këto pajisje në vende të ndryshme. Me ndimin e administratës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, çdo qytetar i shpjegohet mënyra e votimit në mënyrë elektronike. Për drejtuesit e 3 bashkive të Elbasanit, Vorës dhe Kamzës, por edhe kandidatëve në garë, zbatimi i teknologjisë është një lajm i mirë, pasi jo vetëm rezultati do të dalë në një kohë më të shpejtë, por teknologjia është garancia për mos tetërsimin e vullnetit politik në kutinë e votimit. Udhëheqësi socialistët Irama zhvilloi këtë thënë takimin në qarkun e Elbasanit, ai sulmoi kandidatën e koalicionit Bashk Fitojmë, Luciano Boçi, duke quajtur një personazh komik dhe gënjeshtar. Në takimet elektorale në bashkitë e qarkut e Elbasanit, i sulmuari nga Edi Rama dhe të tijët ishte Luciano Boçi. Kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë për bashkinë Elbasan e quajti një gënjeshtar të ngjashëm me ish-kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai është gigant. Luluç Boçi. Ai është figura e një komedie të madhe. Më kujton zonjën nga qyteti, Koçin, që e morën për ta bërë dhëndër në atë fshatin e vogël dhe lemerisi gjithë dynjan. Ky është zotnia nga qyteti që firmosi një kontratë. Kontrata e parë dhe e fundit në historinë e zgjedhjeve në botë, jo në Shqipëri, ku një kandidat firmos me statusin kryetari i ri i bashkisë. Mu më pëlqen se më heqë dhe mallin e Lulit, po ky është më lart. Ky është një variant i Lulit që ky s'flas gjumë. Ai të paktën flitë gjumë dhe rrete më pak. Ky nuk fle gjumë. Ky edhe kur mbyll syt rre. Luluç. Qytetarëve i kërkoi votën për kandidatën socialistë me akuzën se kundërshtarët, kandidatët e Sali Berishës dhe Ilir Metës, kërkojnë të vënë në rrezik marrëdhënien e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me shku edhe me a dhënë votën për punët e qytetit, një nëngrate të bashkuar me këtë do thonë ju, me Like Floririn. Këta kanë problem vetëm problemet e tyre, dhe tani kanë problem dha me drejtsinë, e qaj i du bashkit për të më qef nga drejtsia. Vini jo për të bërë më shumë punë, po për të marë pengë,
bashkit ku të munden dhe për t'i kthyer në kështjellat luftës politike me qeverinë për të financuar autobus që nisën për Tiranë, për Thën Ramaik, kanë 10 vjet që e thon, unë nuk kam ndërmend ti. Për bashkitë e Beshit, Sëriku dhe Librazhit, kryesocialisti Edi Rama tha se ndërtimi i automotoparkut në Elbasan do të shndërrohet në një motor ekonomik për të gjithë qarkun. Erjon Velia ishte në zonën e liçenit të That, ku vuri në dukje rritje në vlerës së pronave, a i tha se vetëm pa kohë më parë, kjo ishte një hapësire degraduar, ku digjeshin beturinat. Lagja 13 në zonën e liçenit të That në Tiran, ishte ndalesa e radhës e kandidatit socialist Erjon Veliaj për vendoret e 14 majt. A i vuri në dukje faktin se fal investimeve, pronat sot shiten shumë më shtrenjtë se sa më parë. Pjesa e Tiranës ku shritur më shumë vlera e pronës në të gjithë territorin e njësisë re administrative është lagja 13. Sot prona vlen më shumë, sot ambientet vlen më shumë, sot liçeni vlen më shumë, sot hapësira është më e pastër. Çka do thotë që kur njerëzit duan dhe kur njerëzit din, njerëzit munden. Ne deshëm, ne dim dhe ne mundëm ta kthejmë këtë nga një zonë që kishte degraduar totalisht në një njësi administrative që sot është bërë model për të gjithë 27 njësitë e Tiranës. 27 njësitë e Tiranës. Velia i kërkoi edhe votën e demokratëve që sipas tij, nëse mbështesin Sali Berishën apo Ilir Metën, do të poshtrohen. Thyerje më të madhe për demokratët se ti çosh si cjapi te kasapi dhe të votoni Ilir Metën s'ka. Mos u ajepni lejen t'ju poshtrojnë. Votoni Partinë Socialiste, kemi bërë dhe kollajs, është numri 2. Për të shuar çuna dhe goca tan në Këshill Bashkiak. Kandidati socialist veçoi dy prej projekteve më të rëndësishme, atë të kopshtit zoologjik, i cili në një vit ka arritur numër rekord vizitorësh, dhe kopshtin botanik, i cili do të nisë së shpejti. Belin Këlliçi i premtoi se do të heqë çdo procedurë burokratike që shton kostot për qytetarët e Tiranës, ai tha se nëse votohet për kryetar bashkie në 14 maj, askush nuk do të ketë nevojë të marrë leje për të bërë ndërhyrje në shtëpinë e tij. Kandidati opozitës Belin Kliçi u premtoi banorëve që jetojnë në zonat rurale të Tiranës se nuk do të kenë më nevojë për leje për të bërë rregullime në shtëpitë e tyre. Gjatë takimeve në fshatrat e ndroqit, pezës, vaqarit e vishnjës, Kliçi theksoi se bashkia nuk do të vendosë më procedura burokratike për ta. Ajo që unë ju them është që duke nisur nga nevoja që ju keni, sepse kam hasë në çdo fshat Tiranës për të riparuar, për të bërë riparime në avllitë e juaja, në baçe, në shtëpitë e juaja, nuk do të ketë më asnjë vështirësim procedura, do ta bëni vetëm me njoftim. Dhe ju jap fjalën e nderit që mas 14 majit me Belin Këlliçin nuk vjen më asnjë inspektor me ju gjobit, me ju marr djersën dhe mundin e juaj. Kliçi dëgjoi problemet e banorëve që ende janë pa shtëpi pas tërmetit tragjik të nëntorit të vitit 2019, duke premtuar se kjo do të jetë një çështje prioritare për të. Po tash çka kanë bë? Se ton që kanë bë apartamente, kanë bë shtëpi, thotë ai, kanë bë vile, kanë bë. Vile të mia si po? Po gjatë po ti kurri? Në çadër. Ti do më ngjit apo në çadër? Çadër. Për i fle në qadër? Pa. A ty fle vajza vogël, jo? Pa. A ty ka një goca vogël? Ty fle? A ty ka një ejo? Verë dhima. A dy vjeç? Goca vogël dy vjeç arri këtu? A ty ka një ejo? A ty orët? Nga nga tjetër, kandidati opozitës për bashkinë e Tiranës për sërit i premtimin për transport publik pa pagesë. E ka çment premtimi që unë kam dhëmë për autobusin Faljas dhe po, nga këtu po e them sërisht, autobusi pas 14 maj do tjetë Faljas në qytet edhe në fshat. Dhe kjo është e pa diskutueshme. Sepse janë 200.000 qytetarë në ditë që e përdorin këtë shërbim. Janë 200.000 qytetarë në ditë që kanë nevojë për ta marrë autobusin. Diku paguajnë 400 lek, diku paguajnë 800 lek, diku paguajnë 1500 lek, po ka dhe nga ata që e kanë 2000 lek rrugën, si banorët e Shëngjergjit. Sipas Belin Kliçi, transporti falës do të kursej familjeve që jetojnë në Tiranë rreth 52.000 lek çdo muaj. Këtu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.